Mirëmbrëma për gjithë shikues të Tribuna Channel, po takojmë kështu me zonën ekskluzive, si çdo shtun tjetër, edhe sonte në orën 18. E si zakonisht do të kemi intervista në këtë studio dhe materiale ekskluzive, të cilat stafi i emisionit tonë i ka përgatitur për juve. Por fillimisht, po e nisim këtë emision duke sjellë një material me disa nga defektet e videoklipeve tona. Në materialin vazhdim, do të mund të kuptoni më tepër rreth krejt punës që e ka bo Oneri, kompania Oner, për me i detektu gabimet të cilat jo shumë shpesh i vrejmë tek këngëtarët edhe tek videoklipet e tyre. Videoklipet e këngëve hite në gjuhën shqipe gjithmonë janë vlerësuar për realizimin e tyre kualitativ vizual. E për të pasur videoklipe të tilla dhe të një niveli shumë të mirë vizual, këngëtarët tonë çdo herë investojnë me mijëra euro vetëm për ta pasur videoklipin të jetë profesional. Por produksionet filmike të cilat i realizojnë këto videoklipe dhe pse janë shumë profesional, nuk arrijnë që çdo herë të jenë të saktë. Në një mori klipesh, stafi Oner ka gjetur një numër të madh të gabimeve nëpër videoklipet e këngëtarëve tonë, që deri më tani askush nuk i kishte vërejtur. Por e zonë nga stafi Oner na flet Hekurani, i cili tregon si nisi e gjithë kjo. Syni i montazherit ton është çaj sy i cili ka kap këto gabime. Fillimisht e kemi filluar si një projekt vetëm si testim me pas si po reagon audienca ndaj këtyne gabimeve që ka ndodhur në videoklipet e këngëtarëve shqiptar, por të bazu në audiencën edhe shukëshmërinë e madhe që kam pas ato videot e para. Se fillimisht kemi filluar me 2 video tilla, në bazë të audiencës që është edhe më herët që ka pas një sukses të mirë, kemi vazhduar tutje me disa video tjera. Deri tani ata kanë realizuar disa video të ndryshme të cilat kanë rezultuar shumë të suksesshme në rrjetet sociale. Deri tash kemi mrit dikon te 6 video. Besoj shumë shpejt ka me qenë një video komplet ku gjitha gabimet do të mbledhen me një vend edhe do jetë një video pak më gjatë. Duke qenë se në këto video shihen gabime të shumta nëpër videoklipe të ndryshme të këngëtarëve, të cilat janë realizuar nga produksione të ndryshme. Por a ka pasur ndonjë reagim nga ta për këtë gjë? Fillimisht për këngëtarët nuk është se kemi ndonjë farë ankesë ose si të them diçka të tillë. Nuk kemi këngëtarë se klientë tonë realisht që janë anku për këtë sen, se besoj është sen atraktiv. Rrjetet sociale janë fan place, kështu që pse mos më qenë na çata që bujnë diçka fan. E për këto gabime, kush sipas tyre janë fajtor? Sa i përket pyetjes suaj rreth produksioneve filmike, të cilat rrjedhimisht gabimi është e ta, besoj që nuk është komplet fajt e ta, se në tregun ku veprojmë na, artistat kryesisht lypin brenda ditës me përfundu gjithçka. E kryjnë spotin, e ngjëzon, e ka ditë që u ngjëzu spoti edhe do nesër me dalë me bu publikimin. E besoj që ky presion i cili bëhet prej artistave te produksionet është presion jo adekuat, prandaj edhe vjen deri te një gabim i lëshëm. Me një numër të konsiderueshëm gabimesh janë publikuar gjithsej 6 video deri më tani nga Oner dhe sipas tyre planifikohet që të publikohen edhe të tjera. Ata do të vazhdojnë të detektojnë edhe më tutje gabime të tilla. E deri në publikimin e videove të tjera, na mbetet që të presim. Po do këtë si loj, a më besom që nuk është loj. E di që ti je shumë
E në intervjisën kryesore për këtë edicion të E-Zone, së zakonisht kemi njerëz nga fusha e politikës. Ajo është një prej njerëzve matri që është kys në këtë lami. Rezultatet hala nuk janë certifiku, nuk dihet nëse është deputet ose jo, po një gjë është e sigurt që deri më tash ka marrë një përkraje shumë të madhe të popullit, që i bjen për kthim shqip ka marrë shumë vota. Me mua në studio është Milajn Zeka. Mirëmbrëma, edhe mirë se erdhe. Tash mos jashtë tradit kështu kombëtare me rajt, muj me të thonë që ju më hynë parlament pa hynë, pa certifiku, por një pjesë e kandidatëve për deputet në fakt po spekulojnë shumë rreth numrave dhe para gazetarëve. Unë ju kom referu gjithmonë shifrave zyrtare. Shifrat zyrtare sot që po flasmi janë 11.700 vota i kam të numrume, duke mos llogarit 35.000 vota me kusht edhe votat e diasporës, që konsideroj që një numër i madh i diasporës më kanë votu. Pse në politik, mas krejt një karriere të bëjshme në gazetari? Disi është dallimin mes politikës dhe gazetarisë. Njeriu vjen një moment që s'ki mo që kam i dhanë, dhe më thonë gazetarisë, edhe dallimin mes politikanit dhe gazetarit është që gazetarët mund të krijojnë opinione përmes me prish gjelbrimin, mos me ndot ambientin për shembull, mos me pi cigare me një restoran, ndërsa politikanët marrin vendime shumë të mëdha. Njëra prej arsyeve kryesore që kanë fut politikës është motivi i fëmijëve të mi, për arsye se vajzat e mia në Suedi, po dhe vajza vogël 9 vjeç, gjithmonë ka folë për ndryshime që ky vend nuk e meriton të jetë në këtë gjendje si është. Motivi i dytë është biografia Hillary Clinton që e kam lexu, e cila ka qenë rebele dhe anarkiste pak a shumë sikurse unë, dhe një ditë profesori vetë e thirr në zyre dhe i thotë, në qoftë se dëshiron ta ndryshosh botën, duhet t'i futesh politikës dhe përmes politikës duhet të marrësh vendime të mëdha. Unë kam hyrë politikë dhe kam ndikim moral shumë të madh tek liderët aktual politik, qoftë kryeministri Ramush Haradinaj, qoftë te Fatmir Limaj, qoftë edhe te Kadri Veseli ose te cili do qoftë, kam kontakte shumë të mira dhe me një pjesë të leadershipit të vetëvendosjes edhe me deputet e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Kështu që pjesëmarrja ime në parlament do jetë shumë frytëdhënëse, sepse do fus një klimë të re politike, një art të ri të komunikimit ndër parlamentar dhe nuk do folëm vetëm bardhë dhe ze. Duhet më mësu deputet shqiptar që televizorat bardhë dhe ze kanë ekzistu në vitet 60, tani jetojmë në kohën e internetit dhe duhet të përkrahim një ide të një deputetit vetëvendosjes në qoftë se është e mirë, ose të LDK-s, ose të nismes, ose të kujdo qoftë. Dhe kjo është arsyeja. Pastaj arsye tjetër janë kolegët e mi gazetarë, të cilët janë shumë të diskriminuar, shumë të fymë, shumë të poshtruar, prej politikanëve fodulla, politikanëve që një vetë s'kanë lexuar një libër, politikanëve të paditur, ignorant, budall, që i thot gazetarit po vinë emisione, nuk vjen, i thot gazetarit po vinë debat, por nuk vinë qofse nuk është Milajmi. Kështu që edhe kjo ka qenë një ndeshkim i brezit të ri edhe të gazetarëve, që përmes votës i kanë ndeshku një numër të madh të politikuajve, më falni të politikanëve. Kur jemi të politika, për cilën sot nuk kemi me folë shumë gjatë, keni qenë si gjithmonë kontroversë dhe gjatë fushatës zgjedhore që tashmë veç e kemi lënë pas. Ka pas pika ku nuk e keni mbrojt as koalicionin e juj të madh. Qysh ka reagu leadershipi i partisë listës të së cilës ju i përkesni, apo cilat ka qenë komentet e njerëzve? Në radhë parë, profesori im Jakub Krasniqi, për cilin kam një respekt, jashtëzakonisht madh, vetmi politikan pa ndonjë aferë të përfolur korruptive, njeri i vujtur, njeri i butë, intelektual, njeri i meqëm, njeri i cili unë mimik e shoh edhe kur shan, kur do më thonë,
Pastaj Fatmir Lima më ka dhënë liri absolute që unë me kon vetja ime. Fushatën 90% e kam bërë vetën, edhe kjo më ka dhënë një forcë shumë të madhe. Njerëzit kanë reagu shumë mirë, kam skenat humorit, kam skena interesante, gjona interesante gjatë fushatës. Hajtë të regana një dësa prej tëne. Fushatën e juj e ka karakterizu fakti që nuk ju kene dhoja njerëzve premtime, që zakonisht politikajt bojnë. Pora nuk kam bo poster, ka orë një person, një biznesmen, ka thonë du me të bo një poster, i kam thonë që se ma ban vetëm ze posterin, edhe të them që këta ja kanë zi ftyrën Kosovës edhe mu, dhe me thonë edhe këtu nuk kam dosht me bo poster, me i lodh njerëzit. E dyta, gjithë fushatën e kam bo me mjetet e mija vetanake, kam pagu reklamën në Ekspres, për shembull në Kosova Press, Telegrafi më ka qitë falë reklamën, Tribuna po ashtu falë portali juj. Edhe dikun kam pagu, ato vizitkartat i kam pagu vetë me parat e mija, benzinën e kam pagu vetë kam vozit, njerëzë ju kam pagu pije une, për shembull më ka duk pak në Likovc atje të vendinja ime u brin Likovc, erdhen kogja shumë edhe thësha hajt këtu lirë pijet, kogja shtrajt më kushtaja utan. E pora, dyta të premtimet, për shembull përmende një moment interesant, 5 djem në një autolarje ofër e Uleksit, aty edhe më thanë... Pse që aty pëllon kjerën ofër e Uleksit? Dyqysh kam marakun, kam eksperiencë të mirë me Uleksin. E thanë, bacim lajmë, ne i kemi familjaresh 200 vota, në qoftë se na premton që na shten punë që se donë me t'i dhonë votat. Edhe i thash, unë veç më ju premtu e kam një tollus nona që ma kalon, thash më ju rej kur rizit me te, thash ata deputet hajna të ranca që vine ju thojnë që ju fusim punë, thash unë nuk du vota me rana. Jam shumë i lumë të Alba, seriosisht, që në nivel të Kosovës, në tërsi, jam pothuj se njeri ju ma i votuar, nga se nuk ka fshat dhe nuk ka qytet e qytetës të Kosovës që s'ka morë vota. Është shumë interesant. Për shumë jam shumë i votu në Gjakov, në Pej, Mitrovic, në Hanë të Lezet, në Viti, Kamenic, Kaçanek, Ferizaj, Vushtre, krejt fshatrat, e mos të përmeni Drenicën, që më ka dhonë mjaft vota duke pas parasysh që unë nuk kam bo fushat. Unë jëmë shku me u taku me njerëz vetëm kur më kanë thirë njerëzit. 90% të takimeve kam bo me njerëz që më kanë thirë. Se kam ditë edhe fort këtë marifetin e fushatës. Sistemin e fushatës. Të folim pak për muzikë, për skenën tonë, të këthemi pak në këtë fushën e gazetarisë në cilën ju keni punu me vjetët që unë pavarësisht këtë gjanave shpresoj që dikur sërish keni me u këthy në gazetari. Muzikë? Jo në gazetari. Si gazetar. Që është nësot skenën muzikore, këngëtare? Edhe ndoshta ti s'ke informacion, po për informacionin tanë, unë e kum knu. Edhe kum qeni vetëmi në ansambel në Likovc, i vetëmi djallë, kam knu kongën O Kce Mujqik, edhe kongën Librash dhe jem. Ma di u kanë bo njerë skandal se më patën thonë, ka qenë dikun viti 78, një koncert që mbajt në nivel të komunës Skënderajt. Më thanë duhet me thonë vend bashkë me Enver Hoxhen o zemrën Qelik, tha ti duhet me thonë bashkë me Fadil Hoxhen o zemrën Qelik, me ndru tekstin. E unë u habita kur dola se shumë publik, edhe e knova original bashkë me Enver Hoxhen, e u kanë bo pak një farë skandali. Une tani edhe skena, mendoj unë edhe skena e këngëtarve, edhe skena e gazetarve, edhe skena e artistve, ka deviju shumë për shkak të rrethonave politike shumë të këqija në vendin tonë, nga se të thash politika ju paraprin të gjithave. Politika e keqe, gjithçka keq. Tani ne jemi vetëmi kryqytet në Evropë që s'kemi salë të koncerteve. Këngëtarët tonë, të mëdhajet vegjel, të mire të këqi, jënë barazu, nivelli ty në ka ardhe i barazum, nga se që të gjithë po thuj se jënë shëndru në këngëtar,
të klubeve, të kafeve, edhe kjo është shumë mjerim i madh, jo për ata, po është mjerim për shtetin tonë, për buxhetin e Ministrisë të Kulturës. A ndëgjani muzikë shqip, a ndëgjani përpos muzikës popullore, për shembull hip-hop, çush i vlerësoni çta djemë të ri? Me ta thonë të drejtën, kjo... As mirë është me ta. Muzikën hip-hop e ndëgjoj më shumë ndonjëherë kur ma bojnë vojzat e mia, po qysh bab nuk po e nje këtë kongë, kur nuk i dëgjoj, i kam dëgju tekstet ma ke lag, ta kom lag, apo kupton, janë tekste aq banale, aq do me thonë ignorante, so që mi pas autor me kona i bullici ki shkru ma mirë. Adin janë, do me thonë, janë kongë qërodice, janë kongë rrugaqërije. Dhe këta rrugaq të muzikës janë mas paki fajtor në krahasim me media tona, me mediumet tona që i transmetojnë këto kongë. Unë nuk kisha pranu asë në WC me i dëgju ato kongë, se ka rrezik njeri ju me u bo kaps për i teksteve tyne. Po të ne tregi gjithë shka hanë. Gjithë shka hanë. Të flasim pak për familjen e ju gjatë këtë kohës, po i potenconi vajza që i keni 2 vajza që janë tritona, vajzën e vogël Emën, edhe një bebush krejt vogël. Ajo shumë e vogël. Sa keni kohë me u marrë me familjen, me u marrë me vajzat, sa e një të lidhën me ta? Gjithmonë, dhe me thonë, vonesa ma e modhe në familje të unë ka qenë ora 6. Tani gjatë fushatës javë kam prish pak ritmin, sidomos Emës, edhe e ka ndi pak mungesën time, po të tregoj pak një detaj, këm posë raste, kër jem këthy në 2-3 natës, të vozit natën, më ka marrë shumë malli për to edhe këm posë momente që këm qajtë. Lidhje fort emocionale. Ndoshta për faktin që janë vajza, edhe vajzat në gjithmonë të lidhuna shumë me babin. Po. Okej. Hajde të flasim pak për parlament. Tha që keni me bu një frymë 3, nëse bëhen e vizdeputet, keni me shti një frymë 3 të komunikimit në parlament. Qëfar përbërje kështë pas qef me pas parlamenti Kosovës? Qëfar përbërje? Qëfar njerëz? Si legislatura e kalume, besoj që s'kishe desh në qenë. Unë e kam thonë për përqindje, dhe me thonë 60-70% deputetve të parlamentit kalum, asë në kohën e Ismail Qemajlit, e të Hasan Prishtinës, e të Lujgjë Gurakuqit, parlamentit s'ka pos njerëz ma ignorant, ma të paditur, ma hajduta. Për shiko, e mira këti parlamenti do t'jetë një diçka. Unë do të përdor mekanizmat e mi, brenda parlamentit, që me i marrë, për shembull, biletat e udhëtimit, me marrë emrat e hoteleve ku do të flejnë këta deputet gjatë vizitave, me marrë fakturat kur do të pinë me paret e popullit alkohol, edhe do ja vjap gazetarve. Nuk do e bajnë në mënyrë sekrete, ma siguron ligji. Dhe në bazë të ligjit do të bajë gjithçka publike dhe do të shef populli se çka kanë bë këta njerëz me parat e taksapaguzëve të Kosovës. Pastaj në mandatin tjetër, në qoftë se elektorati prap i voton këta, e bajt me shnet. Unë besoj që në qoftë se puna ime do jetë punë e mirë në parlamentin e Kosovës, mandatin e ardhshëm nuk kam nevoj me dalë edhe me bo fushat. Këta kanë punu aq keq dhe për shkak të punës tyne shumë të keqe, është rrit në mënyrë të jashtëzakonshme lëvizja vetë vendosje. Erdhen qytetarët në të deregje që me thonë o do e votojmë listën sërbska o vetë vendosjen. Po këtyne nuk javjap votën. Unë e di që me pas shku si kandidati pavarur, kisha shku minimum të 60.000 vota. Ato të garantoj me jetë. E di që edhe po të futesha tek vetë vendosja, isha shku 30-20.000 vota. Po unë nuk kam dasht me shku qëllimisht, i kam arsyet e mia që do i them në parlament pse s'kam shku të vetë vendosja, por në pikat shkurt është kjo që unë nuk mund të futem të një lëvizje e cila nuk e pranon hymnin,
e shtetit Kosovës nuk e pranon shtetin e Kosovës, nuk e pranon flamurin e Kosovës, thirret tanë me vite është thirrën patriotizmin banal të bashkimit me Shqipëri, është thirrë të demarkacioni edhe bram i harrun të gjitha këto edhe u morën fushat me atë që liderët tonë politik do duhej me u marë. Këta javlan kopilin të dera, fillun lider tonë me full pralla, me full për demarkacionin, jo do bëhet Kosova si Zvicër, ndërsa unë personalisht, por edhe Fatmir Limaj, kemi full për problemet sociale, për zhvillimin e bujqësis, për shëndetësin, për sistemin arsimor, pensionerat, drejtat e femrav, sidomos grave të divorcume, për fëmijët jetim. Këto janë gjërat të cilat është dasht ne me i fol gjatë fushatës. Na i mori vetë vendosja, halal ju koftë. Në shumë paraqitjet juaja televizive kohëve të fundet e keni cilësu demarkacionin si diçka që nuk varet prej nesh. Edhe ju keni bëu thirrje liderëve politikë që mos më marrë shumë atë puna, sepse me ato mirën amerikanët. A vazhdoni me menu hala kështu? Absolut po. Puna demarkacionit ka qenë prej fillimit të deri në barim loj me elektoratin. Këtë loj mas shumëti e ka bon vetë vendosja. Tani qka ndodhi, qka ka ndodhë ma e keqja, ma e rana. Krejt atë që e ka mbjell AK-ja, nisma edhe vetë vendosja bashk, në momentet e fundit, AK-ja dhe nisma i thanë vetë vendosjes fute kumbajen ti, kor krejt qka kemi mjell na, edhe e shfrydzu në rasin edhe e morën elektoratin. Dhe me thonë, gabimi, ndëshkimi ma i madhë, gabimi ma fatal, ndëshkimin ma të madhë e boni elektorati për shkak të bashkimit të AK-s nismes me PDK-n. Po të shkonte AK-ja me nismen vetën në fushat, kish me arrit të 27% që vetëm këto dy parti politike. Elektorati ka ndëshku dy parti shumë fuqishëm. Ka ndëshku Lidhjen Demokratike të Kosovës edhe Partinë Demokratike të Kosovës. Lidershipi i këtyre dy partive politike, për shembull, duhet të rezonoj shumë mirë dhe unë personalisht është po flas në mënyrë hipotetike, po të isha në lidershipin e Partisë Demokratike të Kosovës, kisha kërku vetë me shku në opozitë. Me u këfjell, duhet njeriu me u këfjell, a ke po, ka thonë njone kërë rëdzu prej katit të rejt lem me pushu pak së shiqër që pështova. Lidhja Demokratike Kosovës bashkë me Partinë Demokratike kanë nevoj për me boni pushim në opozit. Po këte e fola në mënyrë hipotetike, sepse nuk jam pjesë e negociatave për koalicione, unë ju dëshiroj, kushdo që e banë qeverin, ju dëshiroj shumë punë të mbarë, dhe është në interesin e Kosovës që të formohet sa ma shpejt qeveria dhe puna demarkacionit as nuk më varë në të kalumen prej neve, as nuk kam më varë, po më varët ekskluzivisht prej Amerikanëve dhe prej Brukselit. Okej, edhe për fund, të regomni me çfarë kushte nuk kishët jetu mo në Kosovë? Sepse jo një kohë gjatë nuk e një jetu këtu, jeni këthy këto në qëtë vend që e cilësojnë si të pa shpresë, dhe ju vazhdojnë të rrët në fëmijët e ju në këtë vend, pavarësisht që e keni mundësin me qenë edhe me i rritë dikun tjetër. Tani, me asë një kusht nuk dëshiroj me lëshu Kosovën, kam qenë idealist, vazhdoj me qenë idealist, kam hynë në një tren krejt tri për me ndihmu procesin politik në Kosovë, jam para një provimi shumë të ranë, provim i madh është me hy deputet, me qenë përfaqësuesi i popullit. Vetë fakti që s'kam pranu të jem pjesë e qeverisë, vetë fakti që s'kam pranu asnjë post të ministrit, dëshiroj me e mbështet elektoratin tim, votues të me qenë përfaqësuesi tyre dinjitoz në Parlamentin e Kosovës, që në qoftë se do të kem fakte dhe argumente, do ta godas edhe partinë time, edhe koalicionin tim, edhe kryeministrin tim. Kështu që ai milaimi dëshiroj me qenë. Që i bjen du që jeni i njajti, që shemi mësu me u po? Pak ma i zi e pak ma i keq. Do jem zëri i gjithë njerëzve të zhgënjym.
pjesa dërmuese e qytetarëve të Kosovës nuk ka ndalë në votime. Shpresoj që puna ime në parlament do i rikthej këta njerëz te kutia votimit dhe dëshiroj që në zgjedhjet e ardhshme njerëzit të mos votojnë me zemër, po me tru. Ata që më kanë votu mu, më kanë votu me tru. Votimi me zemër është votimi më i keq që mund më ndodhë dikujt. Çdo vendim të cilin ti e merr me zemër dhe jo me tru, është vendim i gabushëm. Dhe slogani i vetëvendosjes, votoni me zemër, për këtë unë nuk jam shku atje, dhe kjo ka qenë një arsye, sepse nuk du mu me më votu askush me zemër. Me zemër mund me më votu veç në Naoz, që i ka 80 vjetë. Po mu më kanë votu brezi trive të Kosovës, studentat, rinia, ka votu shumë fuqishëm Gjakova, për shembull, Prizreni, qytetet e mëdha, Prishtina, deri me tani vetëm Prishtinë, pa asnjë sekond fushat i kam 963 vota. Që është relativisht shumë. Që është shumë, do më thonë... Koalicioni komplet i ka 10.000 vota. Dhe paka shumë e di cila kategori e njerëzëm ka votu. Prandaj jam shumë i lumtur me u shpreh në gjuhën e kullerav shumë happy. Shumë happy. Zotni Milajem, faleminderit shumë që edhe zotni më sumtoj se s'kam qef. Milajem të jo. Ndryshe me thonë. Mësone këte ju gazetarë, mësojeni një diçka, në momentin që më thu mu zotri, ma rrit pak mendjen. Unë jam i barabart me ty dhe du me më thonë Milajem. Po, nuk jemi të barabart në mosh, shaj respekti. Aja faleminderit, thoj ma Gjimilajem, pra. Aja Milajem, faleminderit shumë që ishe sot mysafir në zonë, po shpresoj që pas certifikimit të rezultateve du t'jeni deputet i parlamentit. Po, kam javdoj kafe atje në hall të parlamentit. Kur s'kom qenë, kisha pas qef. Po, kam edhoj ekspreso të shku. Faleminderit shumë. Po me parat e mija, faleminderit shumë, respekt. Kënga e Era e Strefit Bombën dhe kënga e Majkit Dashni kanë qenë këngë të cilat janë pëlqyer shumë, madje këto dy këngë kanë marrë edhe një numër shumë të madh të klikimeve në YouTube. Por është një djalë i cili këto këngë i ka shndruar në parodi, e që edhe ai ka marrë një numër të madh të klikimeve. Se si ka ardhur atij ideja për me i realizu këto këngë, sa ka qenë e vështirë që videoklipet e parodive të tij të jenë pothuajse të njëjta si videoklipi e Erës dhe i Majkit, Fatoni na tregon vetë në një intervistë të dhënë për emisionin ton, e që këtë material e ka përgatitur Vjosa. Klipet dhe këngët e hiteve muzikore shqiptare janë dëgjuar e shikuar me miliona herë. Shumë njerëz shpeshherë janë munduar që t'i emitojnë këngëtarët në forma të ndryshme, ku disa ja kanë dalë mban e disa të tjerë ja kanë huqur totalisht. Së fundi në rrjetet sociale kanë bërë bujë të madhe disa parodi, të cilat janë bërë me videoklipet dhe këngët e këngëtarëve tanë. E ai i cili qëndron prapa këtyre parodive muzikore në gjuhën shqipe është 19 vjeçari nga Titova, Faton Islami. E si e filloi ai këtë, na e tregon ekskluzivisht për Ezon. Po më nis me video në fillim, po kthena prapë prej gushtit, nuk e kom pas të plane për parodi, për këngë parodi, domethënë. Krejt ka nis me disa video të shkurta me mesazhe që janë komike edhe pastaj ka lind ideja për me bën një parodi. Unë personalisht jam inspiru prej një parodistit famshëm amerikan që është Bart Baker, edhe mënyra e punës atij është shumë e ngjashme me mënyrën e punës tem në parodi, po foli. Superhiti Bombon i këngëtarës Era e Strefi ka qenë parodia e parë, e cila ka thyer rekordet të shikueshmërisë në rrjetet sociale në vend. Kjo këngë nga Bombon është parodizuar dhe shndërruar në Lëm Lëm. E si e tillë është pëlqyer mjaft shumë. Po vjen era. Është këngë shumë speciale, jo vetëm për këngën, po edhe ajo themes, që themi anglisht themes i spotit, tema e spotit e krejt është shumë karakteristike me atë kapuçin e pemë,
edhe me një rrugë me borë, edhe është shumë karakteristike edhe dallon shumë prej spoteve tjera. Për qatë e kom zgjedh Era i Strefin me parodizu për herë të parë, edhe është Era i Strefi kështu vetë si personalitet, si celebrity, është shumë kontravers, edhe din mi nxit masën, din mi thumbu tjertë, edhe qatë tash edhe unë me zgjedh qëta, edhe s'besoj që ka shqiptar që e pyta a e Era i Strefin, kongën bonbon, krejt e njojnë se në për krejt kafeterit. Edhe normal kjo është edhe arsyeja sepse ka bo bum, pse ka dhes ajo parodia Lom Lom, për shkak se krejt e njojnë Era i Strefin dhe krejt janë kurios me pa qa ka me pas parodia. Paroditë e këngëve janë krejtësisht me tekst të ndryshëm nga i këngëve origjinale. E thumbat të cilat i kushtohen estradës, a kanë të bëjnë direkt edhe me performuesit e këtyre këngëve? Provokativ, të me thonë ndaj estradës, ndaj këngëtarve, po për kundrazi nuk është thëmbuz direkt për Era i Strefin, sepse për Era i Strefin unë personalisht kam shumë respekt, e të shmoj shumë për shkak se është e veçantë në stilin e vetë, nuk mundohet më bëj si kërkush tjetër. Skenat e xhirimeve të klipit dhe veshja e Fatonit në parodin Lom Lom është e njëjtë sikur se ajo e Erës në klipin e saj. E tërë ky realizim ka marrë shumë kohë dhe mund për të realizuar në formë të njëjtë. Spoti, ato janë kry një janar, dhe me thonë shtator është shu tekstin, tetor kom hyrë studio për herë të parë, ku kongën e kom incizu të studio e Shkumbini Smajlit. Mas nej miksimi dhe masterizimi ka zgjatë diku një muj e gjys, edhe një janar e kena xhiru spotin, është një rrugë që është e ngjashme me spotin e Era i Strefit, që është në Tetov, rrugës për Kodrën e Diellit, edhe kena prit me ra borë për me bo spotin, edhe ka pas njerëz që na kanë ndihmu kështu vullnetarisht, për shembull është një dyqan të to që na kanë ndihmu me jaknën, ka njerëz që na kanë ndihmu me teknikën e kësaj sene. Për ndryshe vllai me ka incizu spotin, se ai është edhe fotograf edhe merret me këtë punë. Mirë po, kjo nuk ka qenë parodia e vetme muzikore. Edhe kënga Dashni e reperit Mike është parodizuar dhe shndërruar nga Dashni në Pareli. E çka ishte më e veçantë tek videoja e Mikeut? Te Mike është diçka pak më e veçantë. Është një djalë tetov që qëlloj shumë aksidentalisht ta shon rrugë edhe që e ka patën e njëjtë, edhe kom pyet a muj me përdor këtë palte për shkak se jena të e bo klipin e Mikeut për ndryshe, mos kish kon që ai rast që e kom taku, atëherë kisha lyp në për krejt butikat, po s'besoj që kisha mujt me gjetë në jakën e tillë. Si që thash edhe në fillim, mënyra e punës me cilën du ta punoj parodin është e njëjtë me Bart Baker, është një parodist amerikan, edhe ai i përdor, do me thonë, kuadrat e njëjtë edhe skenat e njëjta, vetëm se e modifikon pak spotin që mu duk ma real, edhe mendoj ma interesant, pak ma ndryshe. Edhe për qatë, edhe besoj që ajo është një mënyrë që e bon njeri me konë ma shikusin, me konë ma kureshtar të videoja dhe me këshur deri në fund, ku ka ndryshu, që ka ndryshu, ku i ka gjetë skenat e njëjta. Fatoni përpos parodive, a i ndjek edhe studimet në drejtimin e arteve vizuale në një universitet privat në Shkup, si dhe punon si prezentues në një emision satirik në televizionin Alsatmë në Shkup. Ajo është një emision satirik, edhe i ka dy prezentuesit e vetë, Samir Mustafa dhe Hasim Emishi. Ato janë dy prezentues të kryesor të emisionit, është emision satirik, do me thonë thumbon politikën e atjeshme, veset e këqijat të shoqërisë. Unë i kam dy rubrika, njëna rubrikë është ato videot që me cilat unë merrna edhe si profesionalisht me thonë që i postoj për rrjetet sociale,
Njëna rubrikë që ato video transmetohen në televizion dhe një rubrikë tjetër që i parodizojmë lajmet. Me thonë, i marim lajmet të vërteta, po ka edhe lajmet që vetë i sajojmë edhe i parodizojmë, i bëjmë në mënyrë komike. Por lajmet të cilat parodizohen, a kanë të bëjnë me problemet etnike aktuale në Maqedoni? Unë personalisht nuk jam prek në atë temë për me bërë asi lajme, me i parodizu ato llojet lajmeve. Mirë po ka pat thumbime të vogla që ka pat shembull Maqedon dhe Shqiptar diçka, edhe ka pat thumbime të vogla, po ashtu siç e thash, përderisa vetëm shqiptarët i këshirin, atëherë kur ka qenë favor shqiptarëve kanë reaguar për mirë. Po ka pas edhe me anë të lajmeve na kena dhënë edhe kritika të shumta. Edhe disa i kanë kuptuar, disa si kanë prit mirë. Me qenë se Fatoni ka realizuar shumë parodi, a i ka disa video të cilat i veçon nga të gjitha videot e tjera. Ndër lajmet që i kom parodizu, një ndër artikuj ka qenë më interesant, që më ka pëlqyer më mas shumë, kjo është nusja, faktësisht kunata vret kunatën për shkak se ka pas fustanin e njëjtë, vjera reagon kështu, edhe kjo është një kritik për krejt mentalitetin tonë që ka njëherët e projmë në përdarsma me traditat janë tradita, po ka njëherët e projmë me sene tjera që nuk bënë, për shembull përdorimi i armëve në përdarsma është diçka absurde, edhe pak edhe femrat me ngutë. Përderisa parodit e lajmeve janë teje të shikuara nga audienca shqiptare në Maqedoni, sa janë të kujdesshëm ata si stafi i emisionit se çka dhe çfarë mesazhe përçojnë tek audienca. Jena të vetëdijshëm për mesazhet që i japim në televizion, se thjesht në televizion edhe ka shumë njerëz që këshirin edhe mbarë përgjegjësi, për çatë edhe jena shumë të kujdesshëm me qëndru në atë kornizën e dhënjes mesazheve, në anglisht që i thënë raising awareness, do me thonë ngritjes vetëdijes. Jena jashtëzakonisht kujdesshëm për këtë pjesë, sa që deri tash nuk kena pas asnjë problem prej shikuesve ose s'kena pas mesazhe negative. Parodit muzikore, po edhe ato të lajmeve, janë ato të cilat do ta karakterizojnë edhe më tutje karrierën e Fatonit. Por se çka do të bëhet me të, do ta kuptojmë në ndonjë intervistë tjetër me të. E në intervistën e radhës në E-Zone, sonte me mu këto është një hip-hop artist, që ju e njeni me anë në ti artistik, Getinjo, mirë mbroma, edhe mirë se erdhe. Mirë mbroma, mirë se ju gjeta. Kënaqësimet po asë në studia, ka ku që nuk kemi bu intervist, do se të nkohën ki prodhukong. Fillimisht të rëgëm, a e lodh, edhe të qysh me përballën të zetin. Po, më lodh, jam lodh shumë, ma shumë për gjëmë, po pe përballaj, nice. Edhe pa koncerte ju kanë me i tjashtë, dhe më ndi këthehen e kjeni një 2 muj intenziv në Kosovë. Kosovë, Shqipëri. Bregdet shqiptar. Malzi. Shqiptar është edhe ajo. Shqiptar edhe ajo, një te i Ferizojek. Po, i Ferizojek. Ferizojek. Të rekom qëka e të punu Getinjo. Ka pas kongë gjatë kohë që nuk kemi bu intervisa, ka pas shumë kongë cilat i kisel. Po e di që je në përfundim të një projekti tjetër të ri. Po që sa shikom gjirimet edhe një 3 ditë më i me thonë, e kom një kongë solo, e cila ka më kom pak ma, s'po thonë ma e veçan pak se gjithë të thonë qështu, veç që kom e konë e najst. S'kom knu në herë qështu. Çfarë tematike kime trajtu? Kom e kom për një femën. Pra për famla për kënëna? Po, që u bo shumë e mirë prej që e kalon eksi. Që? Kjo ka temë sociale? Po, temë e bukur për gjinin femnore. Okej. Videoklipi më siguri ka më realizu. Këto bashkën të se zakonisht... Jashtë venit ka më bo. Ku ka më bo? S'pe ceki njerë, s'pe publikoj vetë që
ka me konë diçka shumë e fortë. Okej, kanga me siguri u bo në records. Po, kangën gjithë. Si ndroja në njëherë. Zakonisht. Po du me fol pak për tekstin, jo për tekstet cilat ti shumë për vete, po për shumë tekstet që u shkruan të tjerëve. Trego ma letë me shujt për vete, me trajtu ti në temë, apo me shujt për dikën tjetër. Edhe qysh i kanë kërkesat, qka zakonisht lypin? Po varet, Alp. Varet tash se najherë e shkruan për vete një sen që ti tërkush s'munët me knu. Ose najherë e shkruan ti një tekst shumë të fortë që ti s'ban me knu që ato po e knon tjetër kush, edhin. Po njerëz vinë edhe thojnë për shembull po du një çështo. Po kanë njerëz që ne knon çaj që e lyp çashto, edhin. Do të m'ja bë pak për fytyrë, ç'më thon. Po më shumë lypin tema dashnis. Edhe vjen ai kush thot një temë për klub, jam të hin klub, jam të pi, jam të pagu edhe u kry. Ama ma letë e kom për veti me shkru. A shkruan ma mirë te a muziko? Dhe të shkrujnë alla. S'pedi. Muziko është shumë i fort. Shumë i fort. Po. Ti vazhdo me alëshu rrugën, vllai më vllat vogël? Po, është më i ri edhe është më... I ka... Do sene i ka ma të forta se të mijat. Okej. Të folim pak për një pjesë tjetër të jetës tonë. Ti e thash që i ferizohet shumë rol, që tash i ferizaj, jeton në Prishtinë, ki shumë angazhime. Në fakt, jeton asë në Prishtinë nuk jeton ma shumë në aeroplan, po më do këtë të dhenkerë se sa në... E ku marrë një dhomë në aeroplan. Të regon, atë mungon shosnia ferizaj, atë mungon familja, atë mungon që ajo jetë e që ati qyteti. Po mungon, po... Kur du mi pa i shradin, veç që s'po kam kohë shumë edhe mas punëve, mas angazhime shumë ekstrem i ngarkun. Ama nësi harroj e din ketë, kush më ka pas dëst, më ka ala. Ama veç kush më ka pas për një me dëst. Kush më ka pas kishe dëst, së më ka edhe së më ka pas kër. Familjen e vizitoj sartë muj me thonë që e kum shpeshtu që tash ma shumë. Po mungon pak, mungojnë ato budallakijat që i kumë bëhe se në që tash s'po bënë mo se po thojnë ki famë. Qëfar budallakina ki bëhe që s'mundër që tash me bëhe? Po kom nejton ditën a për rrugë, senet vene, kumë pi qamës, e që tash ka ndryshu senet pak, tash. S'jo më që ashtu që shim kanë. A menojnë që hip-hop është mënyrë e mirë për me ju trazu rrugën për të mirë dhe për dukurit të mira të rive? Se di, s'kisha thonë. Qysh njësh? Unë se nëzo hip-hopin për mi dhonë këshilla dikojna. Edhe mi dhonë këshillë për shemull bënë djalli mirë ose bënë qike mirë. Nuk është që ashtu surnis hip-hopi, po tash e kanë bëtë e na. Jo veç të na, po kejtë botën kanë ndryshu. Po muj me thonë që hip-hopi bëhet që ato që e she edhe që ato që e jeton e thu, edhe nuk është puna që veç ti jetu e bëq ato. Unë për shama ku shkruj që e shë një tri të bo diqka. Keq mirë, s'ka lidhje. Unë për shë që ato të e bo. S'pe shë veç vetën, edhin. Se i kumë pa plot komente e presht rinien, e presht këta. Po i rinia jenë në atë presht sëne. Qysh një është kur ne prend të thët për nëj qikt vetën ose djallë vetën që janë 3 në klasë parë, 2, ose të qojnë sneba edhe i kënojnë kongë tuja? Po, më me thonë s'nina mirë. E dy s'po thëmë ta sha na e sa mirë, ta ha zemën po i mirë. S'nina mirë se nuk, unë kur e menoj një kongë me bo, nuk e menoj për qatë mosh. As njëherë heq kërë se ku menu. Po tash qa me bo, pikan njëri e ka drejtën e vetë me ngu që ka dënë, edhe s'munët kërkush me nalë. Për pas prindë? Pas prindë s'mujnë me nalë, se tash është teknologjia, i kanë krejt smartfonat, i kanë senat hinë edhe të këqyrin tinës. Su në nalë. E donë qatë sen, ka qef me ngu fleq dikush. S'ka. Po du me fojt për anë record? Qashtu është, unë e pesha. Edhe kom shumë komente që dikush ma bon më kesh. Edhe më kritikon kur bëj diçka shumë të pasur, shumë të butë, edhin. Ti s'je për kështu, pse ti kështu me kënu. Ti je për maron me kënu, ti je ma fleq me kënu, edhin. Ka njerë si kuptoj. Printe ju qysh reagojnë në qëto tekste, nojnë a babi kër i ngojnë kongë tuja të muzikot, në këtë pikë, qysh reagojnë? Në di që ata din që kjo është muzikë
është halo kanë... A kanë halo probleme? Kanë pak probleme se... Unë babën e kom profesor gjusë Shqipe tash, para me në sa është taj i pajtimit me bo në aksikone, din. Po me kohën ja ka njës të e pa që shto po shkanë edhe që shto pe lypin, din. Se tash na jem ata se që shte lypin do të me bo. Okej, plot thojnë edhin, po bënë ti që shdojnë ti vetë. Imponoja njerëzët ti me të ngu që shdojnë ti, po jo, te na është ndryshe. Se te na ta imponojnë ty që shme knu. Ti je i kyçën relativisht vonë, do me thonë vitet e fundit në estradë. Qysh duket që ka është zhvillu që kjo skenë? Ose raportet me kolegë, ti nuk je fort i përzim në lajme, rost, në showbizit, nuk je fort mendime për tjerë, i këshyrë kuntuja dhe punan. Po s'kom qeve, din, se nëse jep një mendim për dikon... Ti dhënot dikush tjetër. Ti dhënot dikush tjetër, ose të thot dikush këtia pas kajnati, këto për dojka, edhin. Kështu që unë këtë sen ja ula, se unë s'jam analist i këngtarëve, edhin. Analist edhe analista është populli. Kështu që ata leta drejtojnë tregun, ata leta drejtojnë artistin, cilin për dojnë, cilin për shkon ma mirë. Për menimin tem, krejt janë të bo muzikë të mirë, edhin. Dikush për bëm për inati, dikush për bëm se e donë, dikush e bëm për me bo pare. Ata që e bojnë për inati, ata s'un kanë me marë pare korë. Kanë me bo fanca, për pare s'un kanë me marë. Ata që e bojnë për pare, ata kanë me marë pare gjithë. Dhe ata që e bojnë për qef, kanë me fitu inati dhe kanë me marë pare. Të dyat. Të dyat. Kështu që ama mirë, ka ecë mirë muzika të na, shumë. Mu më bëlqenjë krejt. Për On Records, ka shumë qika, ka edhe djemë kove të fundit. Në donë se jo gjithë me suksese kulminante, po jenë tri edhe e kanë fillimin. Kam për qikave në On Records se ki ma për qifi? Pa, se kësha cek as njënë. Se dyqysh me krejt i kom njëjtë, raportet njëjtë. Se si t'ja njësë me pas me dikon ma mirë, me dikon ma pak, ta një ja njësin ato farë... Konfliktet. Po dhe, jo pse me mu po rrenë ma shumë, pse me ato kështu që unë jam gjithë jem kanë qështu, s'kom dasht kur me ngrit dikon ma nalt, dikon ma poshtë, din. Vetëm njëri që du mas shumë të është vlau, muziku, ato e thëmë kështu gjithë që nuk muj me dasht kërkon ma shumë se muzin. E këta tjerë ti du krejt njëjtë, din, edhe nuk i ndaj, ti e ma i mirë, ti e ma i keq, ti e ma... Kështu që se i kisha vequ krejt, qka i kom në ekip, krejt jënë të mira. Edhe me krejt i kom punë mirë. E me muzikën, sa shpesh po e bjenë me shkune për koncerte? A ju bjenë shpesh ajo? Po, na bjenë. Qëta shkove të fundit ma shpesh jenë për koncerte bashkë? Po, se atmosfera po është ma i mirë. Qka po? Apo njëheni ma rahat bashkë me një skenë? Po, normal. Ma të fuqishëm të dhe për jenim? Se, po, qësh me thonë, kështu ta më në shqiptar s'kej po zgjidhën. Po zgjidhën e? Po zgjidhën, okej. Ata kujten e herë që ajo ndjenë në skenë fëmijin tonë, dhe me tonë? Po. Shpesh e thojna me mozin, veç këthejom, jo shumë vjetë për mas. S'ka nevoj me thonë 10 vjetë për mas. Jo 3 vjetë për mas, këthejom edhe e shohëm vetën ku i na kanë, edhe na nuk i arrojnë asenet, kështu që qëta i kena lyp, që kjo na ka ardhë veç 2 fish ma shumë sa që e kena lyp. Edhe është me punë. është shumë mrekullueshme. Okej. Shumë nice është. Tregom pak... S'van mua në ku. Tregom pak për qëtë projektin di. Tregove që për një 3-4 ditë kemi fillu xhirimet e videoklipit. Përësisht kur ka me dalë qaj videoklip. Edhe po besoj që ka me qenë vetëmi për këtë verë. Po. A kime buna një Po se di. Se na e bojmë tripin për shembull, qysh jem të në studio mujna me rock një kongë. Pa hiri. Pa hiri, veç aty në tjera, pëse na kem plot hazër, po e rockëm një dhe e qesëm tani. Nësë është shumë e mirë, den. Po që kjo kongë që kome, tash që jam të bo, ka mundësi që mas 2 javë del. Jem të mundu me ta letëzu që tatu edhe kam të pa mundin. A kur ka kund më rapës të e letëzu. Hasla. Pinoj të të në me vëtë, diçka e letëzësha. Ki shumë tatu. Ta mundu të runin. Ki shumë tatu. Në për tropë, se cila e ka për besoj të me thonjën e vetë. Edhe sa tjera kemi bu? Sot mëj. Nuk e kine nërë Jo, se kam plan për sot mëj, gjdo vetë kam e bo ka një. Me mosh temë.
Ja, nuk po doke që je shkaravit pak së shumë. Jo, mane. Jo, më s'jom shkaravit. Po i tatuazh. Jo, po i du, i kom pasion. Edhe si bipi shma në korë. A që të kështë të ditë? A ka në një që nështë a i kështë korrigju ose i kështë shtu diçka? Jo, dyqysh, ka njëherë e lonë një alarm kur të flej, edhe qona i puthi kështu. Nësë në harru që i du. Kallëzana, qojmë na bëgjume, të rasim telefon. Falenderit shumë. Për orar. Falenderit. Falimderit shumë që ishë sot musafir në Jezon. Kënaqësia jam gjithmonë me t'intervistum. Falenderit shumë që më ke ftu. Po, të kom ftu një 2 herë, dhe i sa o bo me orë. Tash ma si vis po do me foj. S'kom fa jone, ko fa jeta. Jeta. Jeta, orari Jo, në gjeshur. personi jeta, po jeta kështu. Orari në gjeshur. Orari, agenda në Qështë gjeshur. që është, po dëshiroj shumë suksese këtë verë, po besoj që prapë kemi me u pa shpejt në intervjist tjetër për videoklip. Besoj që ekipa e Jezonës do t'jetë në studion e juj për me t'i marrë për shtypjet rreth suksesit këngës. Jeni të ftumë komplet. Edhe, ku shumë jena që të komplet më në antirë jena S'ka shumë. lidhe, edhe na jem shumë. Super, për bëshën prani nej. Po. Që dora. Që dora, mos besosh. Faleminderit edhe një herë. Ka qenë kjo gjithçka që kishim përgatit për juve për këtë javë, unë po shpresoj që jeni nda të kënaqur me atë që stafi e Zonë ka përgatit për juve. Një falimnderim shkon për ata të cilët e mundsojnë realizimin e këtij emisioni Telekomin e Kosovës Valen. Po ashtu për bashkëpunëtorët e këtij emisioni për studion Selma, Kacin dhe Linda Mejzaj Tafa. Ne shihemi të shtunën tjetër në kohën e njëjtë dhe në vendin e njëjtë. E jo, deri shtunën tjetër. Tashmë e dini, vazhdoni që ndroni me programet e Tribuna Channel. Natën e mirë.